أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. Falëndrimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Allahu Xheleshanuhu, i cili na krijoi në formën më të bukur, na udhëzoi në fenë e vërtetë dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona të përzemërta qofshin mbi fulën e pejgamberisë të dërguarit fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi shokët e ti, dhe mbi familjen e ti, dhe mbi gjithë muslimanët derin ditën e gjykimit. Amin. Gjemaat i nderuar, fillimisht ju kof për hajër muaj Ramazanit, inshallah i kabul, na i bojë gjitha adhurimet, ibadetet, çka i bëjmë, inshallah Zotit na i pranoj. Ne sonte inshallah në këtë ligjerat, do të trajtojmë temën se si besimtari musliman të largohet nga veprat të cilat i luftoi pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe dini islam. Në momentin kur Allahu xheleshanuhu e dërgoi Muhammedin sallallahu alejhi wasallam në Mekë, mbi zotronte paganizmi. Në Mekë kishte paganizëm, njerëz të cilët besonin idhuj, njerëz të cilët besonin zotna të ndryshëm, sa që për rreth Kabës i kishin radhit 360 idhuj. Dhe atyne ju bëjshin dua, ju luqin për çdo sen që kishin nevoj. Me këtë, çfar nën kuptojmë? Allahu Xheleshanuhu e dërgoj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me librin e shenjt Kur'anin që ta luftoje paganizmin, që ta luftoje veprimin e lig, që ta luftoje veprimin me cilin njerëzit kishin ra në humner dhe kishin shkatru vetë vetën. Allahu Xheleshanuhu e dërgoj Kur'anin që tjetë dritë për besimtarët musliman. Njerëzit të cilët jetojnë në ersir në terë, Allahu bëri që ata të ndryqohen me dritën e Kur'anit. Allahu Xheleshanuhu bëri që ata të jenë nën hidajetin e Kur'anit. Dhe xhamat i nderuar, e gjithë fuqia e pejgamberëve, duke fillu prej të Nuhi a.s. dhe deri te Muhamedi a.s., e gjithë fuqia e pejgamberëve dhe mesazhet e Zotit ishin që të luftohet paganizmi, që të luftohet ignoranca dhe të luftohet periudha e gjahiletit. Po xhamat, edhe pse Allahu urdhnoi në Kur'an dhe Muhammedin a.s. që ta kundërshtoje dhe luftoje paganizmin, ata të cilët adhuroishin gurin edhe drunin, adhuroishin çdo sen që ju vinte përpara, ndonjëherë zotat e tyne i ndreqshin prej gurit, ndonjëherë zotat i ndreqshin prej drunit, e ndonjëherë edhe gatunin e bëjshin prej bukës, dhe atë bukë të cilën e kishin e vëndojshin në një formë të caktume dhe filojshin t'i lutën. Njëherë ju lutëshin ati zotit vetë që e kishin prej brumi, e kur i shojtë e buka e hajshin atë të cilin e ju kishin lutë ma para. Dhe çfarë zoti janë këta? Çfarë zoti këta të cilët gjithaj popull ju luqin dhe bëshin dua për ta? Kjo ishte besimi kod. Dhe kur u thoshin pejgamberit, pse ju i besojni këta? Këto janë gurë, nuk ndinë, as nuk folin, as nuk ndinë, as nuk mund të të përgjigjet, as nuk mund të ta plotësoj duan, pse ju i bojni dua këtyne? Çfarë ishte përgjigje e tyne? Thoshin, ne kështu i kina gjetë babalarët tonë, edhe ne vazhdojmë që këtu.
Ata hitse përdorshin tronin se a është logjike besimi i tillë ajo. Nuk ka logjik, po përsëri gjithaj popull e adhuronin idhullin dhe ata u bonin do thot lutje dhe dua këtyne gurve dhe drujve. Dhe xhamati ndërum, erdhi Kurani që ta çrënjose, ta largoje këtë bindje nga populli, që ta largoje nga popullata të mendumit se diçka tjetër mund t'je se Zot përpos Allahut. Dhe kjo periudha ignorancës, edhe pse pejgambert i kanë luftu, edhe pse pejgambert kanë kundërshtu, përsëri xahilietin e gjejm prezente edhe në ditë të sotit. Po jo vetëm në instancat e njerëzve të devjum prej pabesimtarve, por xhamat fatkeqësisht disa elemente të xahilietit i gjejm edhe në popullatën muslimane. Disa gjëra prej xahiletit i gjejm edhe në umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe në ditë të sotit fatkeqësisht. E ne do t'i përmendim disa prej këtyre gjërave që kanë qenë prezente në kohën e xahiletit para se të vijë Kurani, por që gjenden edhe sot e kësaj dite prezent në mesin e muslimanve. E para xhamati ndershëm Allahu xhaleshanuhu thot në Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim, e fe hukmul gjahilijeti jabgun. A e kërkojnë thot njerëzit gjykimin me kohën e ignorancës? A hala thot njerëzit dëshirojnë të gjykojnë njëni tjetrin me kanune? E këtë kanunin xhamati dhe ne shqiptarët, një pjesë e shqiptarve, edhe musliman, po hala disave nuk ju heket prej mende. Hala thojnë ma mirë gjykojnë me kanun, jo me shëriat, jo me libër të Zotit, jo me fjallën e Allahut, po thot duhet gjykojnë me kanunin. E çfarë është kanuni? Hukmul gjahilije. Urdhna të cilët i kanë shënu njerëzit në kohë të ignorancës kur nuk kanë besu. Që me muslimani nuk kanë bëjnë kur gjanë. Po ka hala njerëzi shqiptar, po ndështë edhe musliman, që ju hek zemra dhe thojnë, duhet hala gjykojnë me kanun. A me i thonë dhe njanit prej atyne, a e ke ledzu ti kanunin? Kanuni lek duga gjinit, thotë, po e ke ledzu ti ndo njëher kanunin? Jo, e po qëfar dhe të gjykoj qëtër me kanun? Ti asë një flet nuk e ke ledzu të kanunit, asë një paragraf, asë një regull nuk e ke ledzu të kanunit, edhe ti po do në t'i kalëzësh dikujt se kanuni qenë ka ligji mira. Kanuni lek duga gjinit, fletën e parë, lafin e parë dhe paragrafët e para i ka ndërlitha me kishën. Qëfar kje ti si musliman në ta? Ata regulojsh qëshin e kishave. Qka na duhet neve muslimanve punë e kishës? Po, dikush hala pa e ledzu me ndonë se është dishka që në nevojitet. Allahu thot, pra e fe hukmul gjahilijet i ebgun. A hala, thot i lipni ato kanunet e vjetra? A hala, lipni gjykofni me ligjet e vjetra të kohës pagane, kohës ignorante? E Allahu xhaleshan, çka thot në vazhdim të këtij ajeti, thot, wa men ahsanu min Allahi hukman li qaumin yuqinun. E ku ka, thot, për një popull besimtar të cilët që vendos ndinin e Allahut, se sa gjykimi i Zotit? Nuk ka xhema diçka më të mirë se gjykimi i Zotit. Nuk ka diçka më të mirë se fjala e Allahut. Po dikujt hala i rrin mendja, gjykimin ta boje me ligje pagane, me ligje jo islame. Po ashtu, prej gjërave të cilët kanë qenë në kohën e paganizmit arab, në kohën e ignorancës, në kohën e xahiletit, ishte se njerëzit e kishin të lidhur jetën me fallxorët. Njerëzit e kishin të lidhë jetën me magjistarët, me sihirbast. Çdo sen çka bojshin arabët, shkojshin u konsultofshin, bojshin bised me kahin. Ato ishin fallxorët të cilve shkojshin dhe u atregojshin problemin. Bile dhe udhë kur mirëshin për shku dikundi, njëherë shkojshin të fallxori. Dhe i thoshin fallxorit, hajt na qit fall, ata marëm qket udhë? A mëse marëm, atë nismi për udhe, a jo. Dhe nëse falxori va qitë gabim atë udhtim, dhe u thojte se nëse ti nisësh këtë udhtim, dhe të ndodhe një keqe, ato u këthefshin. Qa shumë që e ndjojshin falxorin.
E xhamat, a nuk kemi ne njerëz që hala me falxhori rregullojmë jetën tonë? A nuk kemi hala njerëz në mesin e muslimanve që me sihirbaza i rregullojmë jetën tonë? Lese jetën tonë, po edhe të hujën dojmë të ndrejtojmë me sihirbaz. Edhe jetë e hujë, edhe pasunia e hujë neve na pengon. Dhe kemi qef që aprishim jetën dikujt. Kure shumë se dikujt i hec jeta, i shkon pasunia, i shkon muhabeti, çfarë do shkojë të boje? Hajt t'i boje sihir, se e kam bet keq. Qaski prej natit kure shë se dikush i ka muhabeti, i shkon mirë. Gjematin dërshumun, dërmun njerëzit të bo sihire, të bo falgjore. I vodhën këtë vorët e lubinit, i bon grupa të artë të marë dhe e vorësh. Sa ato magjistarët me ato bërloke bëjnë sihirin, me papastërti bëjnë sihirin, me dhe e vori bëjnë atë sihirin. Dhe nuk mundën dhe thote ta bëjnë me gjanat pastërta, po vetëm sendet të cilët bajnë erdë keqe. E kjo çfarë na tregon neve xhamat? Se jemi popull të lidh pas magjive. Njerëz të cilët edhe muslimanë ndoshta i thojnë vetit, ama hala i thot, hoxha thot, e kom problem gjalin, e kom problem vajzën, a mund thot ti bëjsh dënisent? Para mendoj vinte te hoxha, ende i thot, a mund ti bëjsh thot dënisent se smartohet? Ose a mund ti bëjsh dënisent se ai nuk ka muhabet me filanin, apo me filanin, apo nuk i hec puna. Anë gjami shkon, muslimoni thot vetin, ndoshta edhe pesko namaz i falë, ndoshta lexon edhe Kur'an. Ama tash nuk shkon të sirë bazi se e kanë ditë dikundi se zbon, ama ka qef hoqe i gjamis që a gjejë dhe një udhë. Ene ti thote, a po, a don ta pajtojsh burin me grujen? Po, gjerë një majic, gjerë dhe e vorësh, gjerë ujë gjenaze, edhe dhe regulohën këtë problemet e jetës. Hoxha së ne mba parën gjepa, ki e dëni se të frime, si ta mba parën. Për si trishti në kazino, normal se strin parja në gjep, si deshe të trije parja në gjep. Gjithdi në kazino, gjithdi në lotaria gjelun, edhe së mri parja në gjep, po si të rije parja në gjep. Nuk rin parja në gjep ashtu. Pakon, do ma qin, nuk rin parja në gjep. Pra ndaj gjemat, ne si musliman, fatkecisht, ende këto çështje pagane ekzistojnë në mesin e tonë. Ende këto çështje pagane i gjejmë në mesin e popullatës besimtarit musliman. A tha pejgamberi alayhis salam, ku shkon tha te fallxhori? Ku shkon te një fallxhor? Po ai fallxhori edhe nëse i thot vetit hoç, se ka disa xhamati thojnë vetit hoç, ai so hoç. Ai s'ka sos kur gjao për hoç. Burdusha ki e plot. Edhe në këtu rrethin ton kemi çose burdusha. Që i thojnë vetit hoq, ama i so as hoq, as pop, as katolik, as kur gjo. A i vetëm o zulumqar, si hirbas, njeri i shejtanit. E thot për nga meri a.s. ku shkon, thot e falxhori. Dhe i beson asaj që a i thot. Në një hadith, thot për nga meri a.s. 40 dit këti i thot si pranohet namazi. Vetëm të shkojsh edhe të bësh muhabet me falxhorin, dhe nësa i të thot, a po që kshune, dhe ty të mbushët mendja se kje ka tamam. 40 dit thot nuk i pranohet namazi. Ndërsa në një transmitim tjetër thot a i cili e beson falxhorin, a i thot e ka mohu a që i ka ardhë Muhamedit a.s. Qka i ardhë Muhamedit a.s.? I ardhë Kurani gjemat. E thot e ka mohu Kuranin a i cili i beson falxhorit, a i cili i beson si irbazit. Ne udhu billat, muslimani ta rregulloje jetën me ndihmën e falxhorëve. Kjo është papranume. Po ashtu prej problematikave të kohës së xahiletit është xhamat që në popullin arab para se të vijë Kurani ekzistonte në mesin e arabëve vajtimi i të vdekurit. Që vajtimi i të vdekurit ka qenë edhe te popullata jonë deri para disa viteve. Sa që njerëzit kanë paguajt vajtus. Ata që s'kan pas do thote kushti vajtoje, kanë shku kanë paguajt me pare. Si i paguajnë ato këngëtarkat që të vinë të kundojnë darsëm, kanë shku kanë paguajt vajtuse të vinë që a vajtoje të vdekni. Dhe kjo jo lartë para 100 vjetve ka qenë edhe në teritorët tonë. Dhe gjematin dërshu, pejgamberi a.s. tha do t'jen disa sende të kohës xhahiletit edhe në umetin tëmë. Një prej atyne pejgamberi a.s. e përmendi vajtimin e të vdekmit.
Dhe ne, elhamdulillah, muslimanët tonë, këtë periudhë e kemi largu këtë problematik. Nuk e kemi këtë problematik. Po ka dikush i xhamat, po punon t'i gjallnoje traditat pagane. Jo ma largë se dy javë, në kanalin shqiptar të Alsatit, paraqitet një emision në cilin e prezentojnë një tradit në vendet e Shqipëris, gjama e burrave, vajtimi i burrave. E te bo ati si kuaj, au, edhe demek një traditja, jesa interesant pas kanë bon, burët të plit. E valla pun të madhe pas kanë bon. E ta shalsati po hakatën të e gjallnoje neve këtë tradit, se e pas kim hup në këtë. Elhamdulillah që ka hup dhe kur inshalla mësun gjallët. Po dikush gjemat po punën të gjallnoje këto sende. Dikujt po i dhem shumë zemër që ju kanë zhduk paganizmat. Elhamdulillah o gjallarët këtu që 400-500 vjet kanë dhonë kontribut, kanë bo davet dhe shumë fenomene negative i kanë largu. Një prej atyne dhe qket vajtimin. Po po vika dikush mbas 500 vjetve dhe thot, a, shife, qfara detit mirë kanë pas shqiptarët. Cel burët e mdhej ka 60-70 vjeta jetë e bo au. Se kjo pas ka qeni tradite lasht e jona, shumë e mirë. Kur mësë unë gjallëshin këse tradita gjemat? Nuk kemi nevojnë e prase. Alcati si doje në timbaje për veti ato tradita. Ama populatës muslimane mos i servoje këse palavra. Se pas kanë qenë ato diçka që neve na u nevojitka. Po ashtu gjemat, prej traditave pagane që i kishin arabët në kohën, kur u zbrit Kurani, arabët nuk i dojshin vajzat e veta. Arabët nuk e dojshin kur i lind të vajzë. Dhe kur i lind të vajzë gjemat, ata u mbërzitshin, ata u piklofshin, ata ndjeshin keqardje, sa që dikujt kur i lind të vajzë, njerëzit i shprefshin ngushëllim, sikur me pas vdekje në shtëpi, jo si me pas lindje të fëmijën, po si me pas vdekje ngushëllim i shkuishin. Dhe çfarë bojte arabi pagan i asaj kohe? Arabi pagan e mirte vajzën e vetë për zgjalli e varroste në vorë xhemat. Për zgjalli. Sa që njani prej tyne kallëzon, thotë e kam marrë thot vajzën time në moshë 4-5 vjeçare dhe e morë thot, unë thot e grisha vorin, ajo thot ma tron të plunin. Kër u plunofsha thot ajo ma tron të plunin. A nuk e dite se unë e bëjsha plonat vorin për ata varrosi. E kjo gjematin dërshum ka qenë mentaliteti atyne. Po gjemat, urejtja e vajzave, edhe pse arabët i kanë urejt vajzët e veta, dhe u kanë bënë, thot Allah në Kur'an, ftyra ju kanë zi, kër i kanë dhonë dikujt haber e të kalin të vajzë. Thot ju kanë zi ftyra. Gjemata, nuk është ki problematike dhe sot të ne? Neve kër na lindën vajzë, si kër mërzitmi. Bile edhe gratë kër i shprehin ato urimët, nëse është djalë, e urojnë me kreta fjalët e mira. A, të kalin djali për hajri, shala me imbër e kështu e, kështu e, kështu. A kuro vajsa e kini pasi, thojnë grotë tana? Po të Allahit janë. Ha? Dhe me që ti bëjsh, është se ne vorozim, po të Allahit janë e në ato. A kuro është e djalë, për hajrë të kofti, me imbër e, bëjnë dua, gojën plot. A kuro është e vajsë, a, po mirë, të Allahit janë. Musliman këtë tona, muslimanët tonë e bëjmë që këtë gjemat. Vinja ronë, qdo herë kur kese do të të lindjet fëmive. Edhe shifni se si dhe i në reagime. Si ta bëm për hajrë gjallin, e si ta bëm për hajrë vajzën. Vajzën ta bëm për hajrë si me pas vorim, si me pas ngushëllim, jo si me pas urim. Pa nuk është kjo ajo tradita e arabëve? Që u bof të ftyra e zezë kure i lajmërojshin për vajza, u mërzitshin? Njejt edhe muslimanët fatkecish sot disa prej tyne mërzitën kër i lindë vajzë. E gjemat, ata i varroshin vajzat për zgjallin. Sot fenomeni i abortimit fëmive është te i kalu fenomenin e varrimit vajzave në kohën e arabve. Nësa atëher janë varros për zgjallin 2.000, 3.000, 4.000 vajza, sot gjematin dërshëm me mija e mija fmi mbytën brenda ditës në botë. Edhat jo vetëm vajzë, po vajzë e djemë, pa marë parasysh,
Abortimi është bo bile sot po bëhet në përbot, sidomos Amerika, po bën me të madhe propagandë si ta normalizoj abortimin dhe mos kese drejt kërkushti përzihet. Që të shkojnë ato kurvalloket e veta ti bëjnë, edhe në fund shkojnë abortim bëjnë. Dhe kjo xhamat, fatkeqësisht Amerika po don ta mbrojë me ligj mbytjen e fëmijëve. Dhe çfarë është arsyetimi aty ne? Po i thot nuk ka fëmijë, po normal se s'o fëmijë, po prej çati pritet bëhet fëmijë. Ai do bëhet fëmijë një ditë. Po nëse ti nuk e lën të bëhet, ai s'do bëhet. Nëse ti e mbytën e aborton normal se nuk do bëhet fëmijë. Prandaj xhamat sot me të madhe po propagandohet, do thot kundra jetës së fëmijëve dhe si e si të bëjnë paksimin e popullatës. Si mundohen ta paksojnë popullatën përpos luftrave dhe helmimeve? Dy arsye janë xhamat: njëna është lejimi i abortimit që zvoglohet numri i popullatës dhe njëna është legalizimi i martesave të njëjtës gjini që mos mundet shtohet popullata botërore. Kto janë krejt planifikuar si ta zvoglojnë numrin e popullatës botërore. Po ashtu, prej gjërave që kanë qenë kod xahiletit dhe që fatkesish gjendën edhe në ditë sotit, është edhe zhveshja e trupit, sidomos të gjinia femrore. Allahu Xheleshanu në Kur'an u drejtohet muslimaneve dhe thot në surën Ahzab në ajetin 33, Bismillahirrahmanirrahim, wala tabarrujal jahiliyatil ula, dhe mos u zhveshni, thot, sikur që ishte, thot, në fillim të xahiletit zhveshja e trupit femrave. Dhe si ishte zhveshja e tyne? A u zhveshin kejt gratë arabve? Jo, xhemat, ato ishin të veshta, por që këtë pjesën e gjoksit e linshin shpalut. Do thot, mbajshin bile dhe mblojshin edhe flokët. Edhe flokët i mblojshin me shami. Edhe krahët i mblojshin. Edhe kamët i mblojshin. E shpinën e mblojshin, trupin e mblojshin, po e kishin tradit që këtë pjesën e gjoksit e lishin qel. Vetëm që këtë pjesë. E Allahu në Kur'an i kritikoj. Tha mësu bofni edhe ju muslimanët ta zhveshni, thot, si kur u zhveshin, thot, gratë në kohën e ignorancës të para gje. E para mendoj xhemat. Gratë e idhujtarve, gratë e Ebu Lehebit, gratë e Ebu Gjehlave, e këtyne paganëve të mdhe, e mlojshin trupin e tyne, vetëm një pjesë e vogle kanë qitë. A sot gjenë mesin e muslimaneve, vajza muslimane, gra muslimane, jo që këtë pjesë, për ndoshta 80% e trupit i duket. Edhe qatë shka e ka të mlume, e ka të i dukshme që ti duket edhe ajo pjesë. E kjo xhamat është ma keq se koha e ignorancës. Allahu e kundërshton këta jetë çështjen e xahiljetit parë. Për me i pas pa, për nga meri ale islam gratë e sodit, qëfar dhe thujte? Për i një bom ma kërë se paganët e Ebu Gjehli, ma kërë se ishte Ebu Gjehli, Ebu Lehebi, muslimanët e sodit, cila dë zhveshët ma shumë, cila dë veshët ma shkurt, cila dë eqese ma shumë shpinën, cila dizbukurojë ma shumë trupi. Në odhë bila gjemat kemi ra në atë të cilën e ka luftu dini islam. Po ashtu prej arsyeve, apo prej gjërave të cilët ishin në kohën e xahiljeti xhamat, ishin se njerëzit thirreshin në fisin e tyre për të bo fesadet kolektive. Dhe njerëzit kur kishin probleme, e thirrshin fisin e vetë. Dhe pasi e pranun islamin, pejgamberi alayhis salam një ditë duke qenë me njerëzit e tij, dy tri u zonë, njani thiri o ensar, a i qetri thiri o muhajir, dhe umlodhen njerëzit kënë të fillu të vritën. Edhe pse ishin këtë musliman. Shka u tha pejgamberi alayhis salam? A hala tha me kësaj thirjen si të kohës ignorancës? A hala të kanë muslimanët Muhamedi alayhis salam gjallë mesin e ju, ju thirni njëni qetrin me kësaj thirje ignorancë? Xhamat, nëse kje problem, nëse një antar i familjes tënde ka problem, nëse një djalë i ri i familjes tënde ka problem, jo krejt fisit qohët me bo bela, po duhet hunxhë njerët me atë djalin e vetë a shohën çfarë është problemi. Ta edukojnë dhe ta këshillojnë pse ka ardërin këtë problem. E jo të ngutën ma frikë që këtë bëjmë fesat, se që ajo është dëshire e shejtanit. Si të vinje ma shpejt të fesati? Gjematin dërshumë, kjo thirje për ta thirë fisin për shkun fesat, ka qenë thirje e xahiljetit.
Edhe kjo gjendet në mesin e popullatës tonë, ka edhe disa gjëra, po xhema që mos e vonojmë më tepër, inshallah Allahu Teala bën që të shrënjohet xahileti tërësisht nga umeti Muhamedit alayhiselam dhe siç tha pejgamberi alayhiselam, njerëzit që më shumë ti i urrejnë Allahu janë tre kategori, një prej atyre treve, tha pejgamberi alayhiselam, një person që don të ngjalle traditat huja xahiletit në mesin e muslimanve. Inshallah Allahu Teala nuk ja mundson askujt të ngjalle diçka që është prej kohës xahiletit në umetin e Muhamedit alayhiselam. Dhe ato gjëra të cilat janë të huja në mesin ton, inshallah i çrënjosim, i largojmë dhe nuk lejojmë që ata të kenë hapësirë në mesin e muslimanve. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.